Emigrantët të cilët kanë kaluar festën e Pashkës në Adhe, kanë nisur këtë të hënë të kthej në vendin fqinjë aty ku jetojnë dhe punojnë. Fluksi ka qenë i lartë gjatë paradites së sotme, duke i detyruar autoritetet tona kufitare në kapshtitë të shtojnë numrin e sporteleve dhe personelin e shërbimit në dalje nga territori ynë. Pala shqiptare po punon me 5 sportele në dalje, nga vendi ynë në drejtim të vendit fqinjë dhe 3 sportele janë hapur në hyrje. Autoritetet e palës son kufitare bëjnë me dije se edhe pala greke po punon me numër maksimal sportelesh, çfarë ka sjellë lëvizjen e shpejtë dhe pavonesa të mjeteve në të dy anët e kufirit. Për personat e dyshuar, policia greke kryen edhe procedurën e verifikimit të shenjave të gishtave. Mjetet në tokën shqiptare janë të vendosura në 4 kursi në dalje, ndërkohë që ka fluks mjetesh edhe në tokën neutrale.